Përshëndetje dhe mirë se ardhët. Sot do përgatisim kaneloni me spanaq dhe gjys. Të ju nevojitet një pako kaneloni, 200 gram spinaq, 200 gram gjys, 500 gram tomatilla sos tomateve, 2 lukë gjela ajk, 200 gram kashkaval, kryp, oregano, 1 lukë kafe e sheqer, gjysëm qepe, 1 lukë gjele, gjalp ose margarin, dhe 2 vejs. Tani vazhdojmë me recetën. Të parën do fillojmë që të përgatisim kremin për mbushje. Marim spinaqen. Shtojmë edhe gjizën. Dhe 2 lukë gjele pavlak. Fillojmë dhe i përzijem një këto. Tani do hedhim edhe 2 vej. Krypën gjysëm e hedhim këtu, gjysëm për sosin. Vazhdojmë dhe i përzijem edhe pak. Me një lukë të vogël, fillojmë që ta mbushim se cilin kanelon me mbushjen e pregatitur. Mund t'i bëni edhe me mish, nëse doni, por unë sot vendosa që t'i bëj në këtë mënyrë, pak më ndryshe, me spanaq dhe gjys. Vazhdojmë i mbushim të gjitha në të njëjtën mënyrë. Pasi i mbushim të gjitha, tani vazhdojmë që të përgatisim edhe salsën e domateve. Në një tigan kam shtuar një lukë të gjelës gjarë dhe gjysëm qepe në rinde. Tani do e presim derisa qepa të fërgohet. Tani në tigan do shtojmë 500 ml pas domatesh, tomatilla. Por kjo është pak më e lëmshme. Kjo është pak më e lëmshme se sa pasta e domateve. Shtojmë një lukë sheqer. Lukët janë të kafejs. Një lukë të kafes oregano dhe një lukë të kafes kryp. Përzijem dhe e lëm kështu, tipun afërsisht 5 minuta. Dhe presim vetëm edhe pak, derisa të trashet mirë. Sosin e kemi gati, tani do vazhdojmë dhe të hedhim mbi kanelonet. Pasi e hedhim të gjithë sosin mbi kanelonet, rulojmë me foli aluminiumi. Dhe kështu të përgatitur, do i fusim në furrë për 20 minuta, pastaj do i nxjerrim edhe një herë. 20 minuta në furrë dhe tani mbi kanelonit do hedhim copat e kashkavallit. Tani do i kthejmë në furrë edhe për 10 minuta tjera, derisa kashkavalli të shkrihet. Kanelonat i kemi gati, i presim pak që të ftohen, para se t'i servojmë.